Flasim për një periudhë e cila e dim sa shpesh në ndesh me teknologjin, sa shpesh në ndesh me këto telefonat celular, me kompjuter dhe me gjërat të tila të cilat realisht kanë kontribuar në deformitetet të ndryshme të cilat besoj se gjdo i dyte njeri edhe i has. Kjo po që se është diçka që duket, por më tregon në aspektin profesional të fizioterapisë, sa ka ndryshuar kjo deg me ardhjen e këtyre fenomeneve? Po, shumë e vërtet, teknologjia e re, fatkeqësisht, fatmirësisht, ka dobi tjera, që njerëzit mund të komunikojnë më lehtë, por ka fatkeqësisht jep edhe do pasoja të tjera, ku pikërisht duke kyqur këtu probleme në boshtin kurizor, në muskulaturën muskuloskeletike, për në qëndrueshmërinë e njeriut, duke çrregulluar të rësish posturën, duke shkaktuar ndryshime strukturale të boshti kurizor, ndryshime tek muskujt, ku ju shkakton tension të lartë muskulaturës, pikërisht këtu kësha isha përqendruar më shumë tek muskulatura e pjesës qafës, sepse duke filluar tek telefonat, vetë ekranet e tyre që i përdorim personat apo nga ekranet e tabletave, apo laptopeve të ndryshme, dhe vetë njeriu normalisht i përdoren me qaftë për kulur ato, dhe ajo është një prej arsyeve ku shkaktojnë ndryshime strukturale në lakesat fiziologjike të shtyllës kurizore, dhe në këtë aspekt shkakton shumë pasoja tek muskulatura po ashtu, dhe duke sillur disa një cikël simptomesh të ndryshme ku në format të ndryshme shfaqen tek njerëzit. Është e vdhimshme që ka shumë, kam hasur edhe në praktikën time, kanë ardhur edhe fëmijë shumë që kanë pas këto komplikime tek unazat e qafës, më së shumti, po edhe janë shkaktuar deformitetet të ndryshme të shtyllës kurizore, ku kanë shkaktuar komplikime të ndryshme tek njëjet, dhe ajo ka qenë më e vështirë, sepse një fëmijë i moshës 5 vjeç të ketë ndridhje të njëjeve të qafës. Do të kjo ndikon në zhvillimin e sipër të një fëmije? Shumë e vërtet, për vetë duke filluar nga deformitetet e shtyllës kurizore, ku vetë fëmija duhet të zhvillohet shtylla kurizore në formë të drejtë, këtu vetëshme e çrregullojmë atë formën korrekte të shtyllës kurizore. Duke me që e ceka për çështjen e qafës që kemi vetë ne në praktikën tonë, kemi një problematikë më të shpesht që e kanë pacientët, është humbja edhe vetë në incizime që bëjnë radiologjike, për pasi që bëhet dhe një incizim radiologjik, si për shembol çështje rengenit, gjdo radiolog e cekën që tek pjesa e qafës po flasë, ka humbje të lakesës normale të qafës. Humbja e lakesës normale të qafës shkakton njëser ndryshimesh tek muskulatura, një imbalans të muskulaturës të qafës, ku pjesa e pasme, muskulatura e pjesës e pasme të qafës elongohet, ndërsa muskulatura e pjesës e përparme të qafës shkurtohet. Dhe kjo shkakton një imbalans ku tek personat do të shkaktojnë simptome të ndryshme. Vinë raste të ndryshme. Po sa janë serioze, Arjan, realisht? Në fillim nuk janë shumë serioze, mirë po shkaktojnë njëser ndryshimesh ku pasta japin simptome sekundare të pacientët. Shembul, pacientët të cilët kanë humbje të lakesës normale të qafës, ka ndryshim në rënditjen e unazave të qafës. Pikërish këtu ka grup muskujsh, si që janë muskujt suboksipitali, themi ne, ndër pjesën e kafkës, ku janë thellë të pozicionuar, dhe kanë një lidhshmëri me çështjen e koordinimit të lëvizjeve të syve dhe pozitës së kokës. Japin informata në tru, në sistemin nervor qendror, për pozitën e kokës në hapsirë dhe lëvizjen e koordinimit të syve. Dhe këto muskuj, janë ato të cilët e fillojnë simptomatologjinë, kur humbet lakesa normale e qafës. Dhe çfarë manifestohet tek pacientët? Pikërisht këto muskuj janë të pasur shumë
me fije nervore proprioceptive. Dhe, me që disa studime janë bërë më përpara, që njët kanë mbaresa nervore proprioceptive më shumë, janë të furnizuar, por jo e sosh e vërtet, me thanë, këto muskuj suboksipital kanë mbaresa nervore proprioceptive, ku japin me njëherë informata në sistemi nervor qëndror, dhe ku tregojnë trurit që diçka nuk është në regull me formën e shtyllës kurizore. Dhe truri automatikisht jep informata të gabuara, ku abnormale, ne i themi informata abnormale, ku tek pacientët do manifestojnë me marrëmendje. Të gjithë pacientët që vinë me marrëmendje që ankohen, dhe vetë mjekët normalisht ju thënë që kanë marrëmendjen e kanë prej qafas, mirë, po pse ndodhen ajo, unë duhet aty fokusohem tua shpjegoj. Ashtu. Ajo marrëmendje nuk është marrëmendje që do të rrotullohet dhoma. Ajo është një marrëmendje ku sikur ta humni balansin e juaj, e humni baraspeshën. Mund të ndodhen gjatë qëndrimit në këmbë, mund të ndodhen ulur, më shumë në për aktivitete, më së shumti shfaqet. Dhe kjo i shqetëson pacientët me çështje e marrëmendjes dhe mendojnë që kanë ndonjë problem tjetër shëndetësor dhe shkojnë te mjeku për të bërë analiza shtesë. Këto janë ato simptomet ditësore që shfaqen. Janë çështja më shumë e ankthit. Te këto pacientë shfaqet ankthi dhe ankthi pastaj shkakton simptomet shtesë. Tahikardia, po së nëmbushen mirë me frymë, e kupton? Janë shumë simptome këto janë ditësore që shkaktojnë vetëm nga një humbje lakesës normale e qafës. Ku pastaj shqetësojnë pacientin dhe shfaqen këto simptome të tjera. Pastaj edhe përketsojnë ndoshta edhe gjendjen për të hapur edhe dyert të tjera të mjekëve dhe të drejtimeve të tjera. Po, shumë e vërtetë.